Një dit pas gjedeve të 8 majt, kur procesi numrimit e ende nuk ka filuar në të gjithë Shqiprin, në selin e parti socialiste ka gjallëri. Mësohet se kryetari saj Edi Rama një herë dhe kandidat për bashkin e kryë qytetit ka hyrë në zyren e ti në selin e postës që në orët e parët e mëngjezit të, mëngjezi të sahënës. Ndërka që deputetet socialist janë duke ndjekur procesin e numrimit nga qytetet ku ata janë mandatuar dhe për cilin të dhona drejt selisë rozë. Zyre e shtypit e parti socialiste konfirmon se të dhonat për numrimin në e votave për të gjithë Shqiprin publikohen në orë pasore në websajti në rezultate 2011.com. Të dhënat përcidhen nga përfajsu si socialistë të grupeve të nëmrimit të votave, si dhe shtabet elektorale të vendosura në të gjithë vendin. Në selin e parti socialiste janë vendosur që prej mëngjezit të së djeles, kameret e të gjithë medjave të cilat pasqyrujnë zhvillimet në selinë roz. Zyre e shtypit e parti socialiste bëndë të ditur se komunikimet zyrtare me medjat do të përcidhen nga zëdhëncia e kryesisë së pësës Mimi Kodeli, si dhe antarja asamblesë së pësës Megi Ajtyresa.